Rik, zonja Bino, përshëndetje, faleminderit për këtë komunikim. Përshëndetje. Do doja ta nisnim fillimisht, po themi, disi nga ana personale, se si ka qenë kjo situata post-pandemike me COVID-19, sa e vështirë ka qenë edhe rikuperimi, sepse fatmirësisht ne kemi dhënë lajmin që ju e keni mposhtur këtë virus. Unë jam më mirë, natyrisht, derisa jam në punë, do të thotë që jam më mirë, por COVID-i le pasoja, le këputje, mund të le dhimbje muskulare për një kohë të gjatë, dobësi trupore, gjithë cilat ti e merr veten gradualisht. Megjithatë është një virus i ri për të cilin ne do të shikojmë se çfarë pasojë është. Me të vërtetë të rrim më pas. Ndërkohë, zonja Bino, punoj. Duke ndalur tek situata dhe tek rastet e reja, 846 raste janë gjatë ditës së sotme, ndërsa nëse flasim edhe për masat e marra, pra duket se nuk janë aq drastike për një numër të lartë dhe për një numër të tillë rastesh. Si paraqitet, do të kemi masa të tjera në fuqi gjatë ditëve në vijim? Atëherë ju thatë që numri i rasteve është i lartë. Po. Gjatë javës që shkoi ne kishim një tendencë për ullje të rasteve, me thonë të vërtetën, gjithë gjithë javës, që kjo ndoshta lidhej edhe me impaktin e atij bllokimi të kufizuar që ne kemi nga ora 10 deri në orën 6 të mëngjesit, e cila na lejon që të mos kemi një rritje drastike të rasteve. Por rastet mbeten të larta, incidenca mbetet e lartë, dekshmëria është rritur, ju e thatë edhe vetë, kjo lidhet edhe numrin e viktimave të cilat raportohen, pavarësisht se një pjesë e mirë është qytetarëve shërohen prej kësaj sëmundje. Pra, këto janë disa shifra që nuk janë në favorin tonë për momentin, dhe natyrisht bllokimet luajnë një rol kryesor, sepse vjen një moment që gjurmimi epidemiologjik dhe hetimi kanë nevojë, nuk mund të kenë rezultatin e pritshëm, dhe kanë për masat të tjera. Mbajtja maskës është një masë shumë efektive, por që fatkeqësisht nuk realizohet në vendin tonë. Pavarësisht rregullave që janë vënë, maska mbahet në gryk, nuk mbahet në fytyrë, me vërtet, duke pasur maskën ti nuk gjobitesh, po. Por ti nuk mbrohesh. Ti nuk mbrohesh. Duke mbajtur maskën në gryk, ti nuk mbrohesh. Pra, ajo është vënë që maska të mbahet në mënyrë që të mbrohesh. Dhe rezultatet tregojnë që maska ti mbron veten, po mbron dhe të tjerët. Me rezultatet e fundit dhe studimet e fundit që janë kryer në lidhje me mbajtjen e maskave. Po. Pra, këto janë të temat që neve kemi deri më tani. Pra, izolimi, bllokimi dhe mbajtje maskës janë disa elementë të cilët janë tepër të rëndësishëm dhe natyrisht janë elementë të cilët frenojnë rritjen e infeksionit. Zonja Bino, ju jeni edhe antare e Komitetit Teknik të Ekspertëve dhe ndoshta mund të shuhoni edhe kuriozitetin e shumë qytetarëve të cilët kanë pyetur, ndoshta edhe bizneset që janë të prekura pra drejt për drejt, nëse do të ketë një bllokim të dytë. Duke marrë parasysh rritjen e rasteve që erdhi e beft pas muajve të verës apo edhe pas shtatorit, e ka komentuar ose ka menduar ndonjëherë Komiteti Teknik i Ekspertëve mundësinë për një karantinë të dytë si ajo e muajit mars? Pra neve rekomanduam këtë lloj bllokimi, që quhet bllokimi pjesëshëm. Por situata po vlerësohet dhe natyrisht komiteti do të mblidhet përsëri për të riparë shifrat, gjendjen dhe rekomanduar masat për kancë. Pra, nuk përjashtohen edhe masat më drastike se këto që kemi të paktën deri në këtë momente. E thash që do të vlerësohen shifrat të gjitha, që nga shifrat e përgjithshme deri te shifrat e vdekjes. E qartë. Ndërkohë, zonja Bino, jemi edhe përpara një situate, në fakt jemi përpara festave të fundvitit dhe duke marrë parasysh sa e vështirë ka qenë viti 2020 edhe me pasojat e fund 2019 me tërmetin e 26 nëntorit, ndoshta i presim këto festa për të festuar dhe për të mbledhur me familjarët tanë. Ka menduar Komiteti Teknik i Ekspertëve në fasha orare të ndryshme të paktën gjatë ditëve të festave të ketë lehtësime ose për shembull natën e 31 dhjetorit, edhe atë natë do të jetë në fuqi karantina pas orës 10? Besoj se po, sepse ne kemi një situatë, pavarësisht se juve thatë kemi kaluar një vit të vështirë dhe hajde të mblidhemi, por këto mbledhje do të rrisin numrin e rasteve dhe numrin e vdekjeve.
Pra, unë do të rekomandoja që gjithë se cili të bëj vitin e ri me familjarët e ti, në shtëpinë e ti, në mënyrë që të mos kemi grumbullime dhe të mos kemi rritje të numrit të rasteve. Por gjithsesi, këto janë masa që nuk varen nga unë, por varen nga një grup ekspertësh të cilët do ta diskutojnë. Unë çka do rekomandoja do të ishte që njerëzit të përpiqen që të izolohen, të përpiqen që të parandalojnë futjen e virusit në komunitetet e tyre. Pasi kemi të bëjmë me një virus tepër infektues, dhe faktet janë fakte që tregojnë për sëmundshmëri të lartë, që tregojnë edhe për një rritje të numrit të vdekjeve kohë të fundit. E qartë. Prandaj të ruhemi nga fërmitan, sidomos ata që janë më të moshuar, sidomos ata që janë me probleme të sëmundjeve bashkëshoqëruese, por natyrisht nuk përjashtohen dhe persona të tjerë. Zonja Bino, si antare Komitetit Teknik të Eksperteve, ju gjithë së bashku i keni sugjeruar edhe Ministrisë Arsimit që të gjejë një formë të alternuar për mësimin, pra sidomos për arsimin para universitar, në mënyrë që të ketë një kombinim midis mësimit online dhe midis ati në klasa. Duke marrë parasysh edhe një farë nga trese që ka sjellë kjo tek prindërit. Jeni të kënaqur me këtë formë, se për shembull 2 ditë dakord që bëhet mësimi online në javët teke, por më pas nxënësit janë prapë në klasa? A mundet ta sqaroj këtë gjë, sepse kjo është diskutuar në mënyrë të gabuar shpeshherë. Po. Komitetin ka sugjeruar që të mbyllen shkollat, ka sugjeruar që të alternohet sipas rastit. Pra kjo i jep mundësi Ministrisë Arsimit apo drejtorive arsimore që atje ku ka vatra, pra ku ka grumbullime të infeksionit, në bashkëpunim me strukturat e shëndetit publik, të alterojmë mësimin. Pra, kjo nuk e pengon mësimin gjatë gjithë kohës. Shkollat nuk kanë qenë vatrat infeksionit. Pra, mund kemi pasur shpërthime nëpër shkolla, dhe kjo është e vërtet, por dhe pikërisht për këtë arsye është sugjeruar kjo mënyrë. Pra, po të shikojmë numrin e fëmijëve të cilët janë infektuar në arsimin 9-vjeçar, do të shikoni që është një numër tepër i vogël dhe po të shikoni këtë lloj grup moshe, ajo nuk ka asnjë rritje. Pra është një grup moshe e cila vjen në ulje. Pra nuk kemi pasur rritje. Një rritje të lehtë ka pasur vetëm grup mosha që i përket grup moshës 15 deri 24 vjeç, këtij 10 vjeçari. Por nuk kemi pasur rritje të numrit të rasteve në këtë grup moshë. Prandaj dhe po e sqaroj edhe një herë, sepse të gjitha debatet janë bërë sikur komiteti ka sugjeruar të mbyllen. Jo, nuk është e vërtetë. Kjo i jep një lloj fleksibiliteti Ministrisë Arsimit dhe strukturave lokale të arsimit, që në bashkëpunim me strukturat lokale të shëndetit publik të marrin vendime rast pas rasti, gjë e cila Po. mbron shëndetin e qytetarëve. Zonja Bino, me që jemi tek gjërat që janë diskutuar dhe ndoshta ka patur edhe keq interpretime, duke qenë gjithmonë në vijën e parë me COVID-19 në kontakt me pacientët, ndoshta edhe në vështirësi të gjendjes shëndetësore personale, sa ju ka ndikuar situata politike, akuzat dhe kundërakuzat mes palëve dhe mbi të gjitha akuzat e rënda se është të fshehur për shembull numri i personave të cilët kanë ndëruar jetë, se situata epidemiologjike është më e rëndë se sa çton rastet e reja të cilat raportohen në çdo 24 orësh nga Ministria e Shëndetësisë. Problemi është që rastet janë aty. Këto raste nuk i shkruaj unë personalisht, që jam në komitet. Ka një grup njerëzish të cilët punojnë. Janë shumë të lehta për të verifikuar. Prandaj, mirë po kjo është një situatë e cila ka ndikuar jo vetëm në Shqipëri, po në gjithë botën në lidhje me ekspertët e shëndetit publik. Kjo ka qenë një arsye që shumë nga ekspertët e shëndetit publik janë lodhur. Dhe ka dhe prej tyre që kanë dhënë dorëheqjen, sepse akuza dhe kundër akuza nga njerëz që rrinë në shtëpi dhe nuk bëjnë gjë tjetër vetëm akuzojnë, është gjëja më e shëmtuar. E rëndësishme është që njerëzit të përpiqen të bashkëveprojnë dhe të bashkëpunojnë në këtë situatë. Natyrisht, debatet edhe këndvështrimet e ndryshme janë efikase dhe janë të rëndësishme, Po. sepse në për tyre edhe puna përmirësohet, por jo akuza dhe jo debate profesionale. E rëndësishme është që të mbajmë lartë debatin profesional, që të diskutojmë,
sepse edhe ne mund kemi gjëra që duhet i përmirësojmë dhe askush nuk është i pagabushëm dhe askush nuk mund të jetë më i dituri, si që bëjnë disa që pretendojnë më të diturin nga koltuku. Problemi është që ne duhet debatojmë profesionalisht dhe të diskutojmë bashkarisht me qetësi në mënyrë që çdo gjë të kryhet ashtu siç duhet. E qartë, Dakor? e qartë. Domethënë ky është debati në cilin neve duhet ta mund të jesh në opozit, mund të jesh në pozit, mund të kesh mendime të njëjta, mund të kesh mendime të kundërta, por debati duhet të jetë profesional. Abino, nga ana tjetër do doja të flisnim pak edhe për situatën në spitale. Është hapur spitali COVID-4, për cilin opozita thotë se duhet ishte hapur shumë më herët, ndërsa një plan tjetër rezerv mbeten edhe spitalet rajonale. Nëse do të flasim për këto të fundit në bazë të komunikimeve që keni patur me mjekët, kur mund të hyjë në fuqi, po themi, një plan i tillë, pra ose edhe për sa kohë ka kapacitete COVID-4, nëse vazhdojmë me këto shifra të infektuarish siç kemi patur gjatë ditëve të fundit? Atëre, COVID-4 është hapur dhe ka akoma kapacitete, dhe natyrisht situata po vlerësohet, por nga ana tjetër është e rëndësishme që spitalet rajonale të jenë të përgatitura, sepse ato përballen edhe me urgjencat shëndetësore dhe me triazhimin e pacientëve, pra ka një kohë të gjatë që këto spitale po përgatiten. Pra, nuk është se këto spitale janë edhe kanë ndenjur gjatë kësaj kohë. Ato gjatë gjithë kësaj kohë janë përgatitur, sepse kanë kryer triazhimin e pacientëve, ka qenë një punë shumë e madhe për të zbatuar masat e kontrollit të infeksionit të këto, gjatë triazhimit të pacientëve, gjatë përgatitjes tyre dhe urgjencave për në Tiranë, për në spitalet COVID. Pra, janë të rëndësishme dhe këto janë masat të cilat janë marrë qysh më përpara. Pra, nuk janë spitale të cilat janë të panjohura në lidhje me infeksionin. Po, zonja Bino, ka patur një diskutim ose edhe një studim që kemi lexuar edhe nga disa media të huaja sa i takon gjendjes së intubimit, se një pjesë e madhe fatkeqësisht e atyre që hyjnë aty, pra nuk e kanë të mundur të shpëtojnë, por edhe ata të cilët shpëtojnë, pasoja e intubimit dhe gjithë procesi lë më pas shenja edhe në shëndetin e tyre psikologjik dhe në ato se çfarë ndodh pas fazës COVID-19. Pra ata që kanë qenë në intubim dhe shpëtojnë e kanë më të vështirë rikuperimin se personat e tjerë. Ju keni një koment në lidhje me këtë këndvështrim të mjekëve? Po ky është një, unë s'kam që komenti, kjo është një e vërtet, cila dihet për gjithë pacientët të cilët futen në intubim. Dhe natyrisht intubimi është mjeti më i fundit për të shpëtuar pacientin. Kështu që kjo është diçka që fatkeqësisht edhe frika ime personale ishte që mos futesha në intubim. Ajo ishte frika ime kur u smura. Pra, është diçka që të gjithë e kemi frikë. Por fakti është që ka pasur edhe njerëz të cilët i kanë shpëtuar intubimit edhe janë në gjendje më të mirë. Por koha e tyre e rikuperimit është shumë e gjatë, shumë shumë e gjatë. E qartë. Zonja Bino, përveç asaj që tham pak më parë se maskat një pjesë e madhe e njerëzve i vënë vetëm për të shpëtuar pra asaj gjobës prej 3000 lekësh të rinj që vendoset nga policia nëse kapesh pa të. Ky vendim i cili ka hyrë në fuqi para po bëhen muaj tani më ka ndikuar në situatën epidemiologjike në Shqipëri në kuptimin që po të mos e kishim pasur maskën me detyrim në ambientet e jashtme, do të kishim më tepër raste të reja në ditë? Unë mendoj që, shiko, kjo është diçka e cila është relative dhe nuk kemi një studim apo një vlerësim shumë të sakt në lidhje me këtë. Dhe për vetë faktin që maskat nuk janë mbajtur në mënyrë të rregullt. Mos mbajtja e maskave në mënyrë të rregullt sjell mos ndikim. Pra, nëse merret një vendim, ai merret që të ketë një lloj impakti. Dhe impakti duket në numrin e rasteve dhe numrin e vdekjeve. Dhe natyrisht, rastet mund të jenë më shumë në qoftë se nuk do të kishim këto dy lloj vendimesh, vendimin e maskave dhe vendimin e bllokimit. Se vendimi i maskave është vendim personal. Pra, në këtë pandemi kemi vendime që lidhen me sjelljen personale Dhe atë kolektive. dhe atë kolektive. Bllokimi është kolektiv. Pra, do apo nuk do, ai zbatohet. Kurse vendimi në lidhje me maskat është personal. Pra, është përpjekur që të bëhet në aspektin kolektiv, por fakti që
edhe në qofë se ke maskë në grup, ti nuk gjobitesh, është një vendim personal. Kështu që është, nuk ka pasur, për mendimin tim, nuk ka pasur efektin e duhur. Dhe kjo është fatkesi, sepse është një mjet jashtëzakonisht mbrojtës. Jashtëzakonisht mbrojtës. Unë më plas në eksperiencën time personale. Unë nga s'kam qënë, jam futur në spitale, kam shkuar në shtëpit për investigim të njerëzve me COVID, që dieshin, por vetëm kur kam shkelur, vetëm një herë që kam shkelur protokollin e lidhë me maskë, më të Po, kemi një problem më sa duket me audion zonja Bino, si do qoftë ne vazhdojmë edhe me pyetjen tjetër se besoj ju mund të na dëgjoni mirë, shpresojmë të rregullohet. Ka patur një debat edhe në lidhje me testimet zonja Bino se ata që i bënin në shtet e merrnin shumë vonë përgjigjen. Kemi patur nga ata kolegë që na kanë thënë në ka ardhur pas 25 ditësh përgjigja, pasi sigurisht ata kishin nisur trajtimin personal dhe nga ana tjetër në privat që merren përgjigja më shpejt. Duke marrë parasysh se testimet e shpejta nuk kanë mbërritur as për shtetin as për privatin dhe ne i presim. Pse në shtet vonohet përgjigja dhe në privat jepet merret më herët. Jeni mbrapa, testimet e shpejta janë mbritur dhe di është bërë një demonstrim. Dakor, flasim për fazën para se të vinin testimet e shpejta. E pra, testimet e shpejta kanë filluar ditën e premte dhe do ta shpjegoj më vonë. Atëherë 25 ditë, 21 ditë nuk ka pas ndonjëherë. Por ka pasur vonesa deri në një javë për shkak të një problemi që ne kemi pasur në lidhje me aparaturat dhe ne kemi pranuar këtë gjë pranë laboratorit qendror. Dhe pikër kjo ka qenë arsyeja e cila ka vonuar përgjigjet, por kjo nuk ka vonuar hetimin dhe gjurmimin epidemiologjik, sepse pavarësisht kësaj, rastet e dyshuara ne jemi përpjekur që të izolojmë. Testimi nuk është qëllim në vetvete, është një mjet i rëndësishëm për diagnozën dhe për gjurmimin dhe hetimin dhe izolimin më pas, por nuk është, testimi nuk të shëron. Pra, por është rëndësishme që të dihet statusi i personit. Aktualisht, kjo fazë është ka përcyer, ne kemi tre laborator të cilët janë të lidhur me Institutin e Shëndetit Publik dhe një laborator të IQSU-s. Pra, janë aktualisht katër laborator shtetëror të cilët po kryejnë testimet dhe që po kryejnë deri në 1500 testime në muaj. Sikur testohet deri në 1% të popullatës në muaj, që i bie për rreth 1100 testime, është një shifër relativisht e mirë. Por aktualisht ne po testojmë shumë më tepër se kaq. Dhe natyrisht janë dhe laboratoret private, të cilat kanë bashkëpunuar me institutin duke sjell, duke u konfirmuar pozitivët e tyre, ato çka ata kanë pasur të dyshuar, duke u bërë vlerësimi kontrollit cilësisë të këtyre laboratoreve dhe po vazhdon të bëhet tek laboratoret e reja që hapen. Ndërkohë zonja Bino, një lajm i mirë dhe me shumë shpresë mbetet, po. Testimet e shpejta kanë mbritur dhe testimet e shpejta janë do bëjnë një revolucion në dhënien sa më të shpejtë të përgjigjes. Ato kanë një specificitet, pra janë shumë të sakta, po thuaj se në 100% të ngjashme me PCR-in, pra kush del pozitiv nuk ka nevojë të konfirmohet përsëri dhe është diçka tepër e rëndësishme. E qartë. Jemi tek vaksina, një lajm i mirë i cili ka mbritur për gjithë botën dhe sigurisht edhe për Shqipërinë, teksa kolegët tuaj na kanë deklaruar në intervistat e mëhershme se në javët e para të janarit, pra ose brenda muajit janar, mund të nisë mbritja e saj në Shqipëri dhe më pas edhe injektimi ose implementimi tek grupet e para. Një pyetje të drejtë për drejtë zonja Bino, nëse çdo gjë shkon mirë duke nisur nga janari. Unë nuk kam të dhëna të tilla, nuk e di kolegët nga ICAN, unë jam shumë e rezervuar në këtë drejtim, unë di marrëveshjet që ka Shqipëria aktualisht, natyrisht vaksina do të mbrijë shumë shpejt dhe ne jemi, ka disa plane në lidhje me sigurimin e saj, dhe po bëhen të gjitha përpjekjet maksimale në lidhje me COVAX-in, në lidhje me marrëveshje me kompanitë, përkatëse, në lidhje me vëndet e bashkimit Europian, që të gjitha janë njësoj si vëndet e rajonit, nuk kemi as pak më mbrapa për kundrazi kemi prioritizuar grupet të cilët do të vaksinohen me njëherë.
kemi shifrat e sakta të këtyre grupeve të ndara, kemi të gjithë, kemi evidentuar të gjitha pajisjet e zinxhirit të ftohtë sipas disa skenarëve të caktuar, pra në bazë të vaksinës e cila do të përdoret. Pra këto janë të gjitha përpjekje siç po bën çdo vend në botë. Dhe na kemi një sistem të shpërndarjes dhe të administrimit vaksinës që është i ngjashëm me Mbretërinë e Bashkuar. Pra, po. Kemi sistem i cili është i përgatitur. Pa jo çka desha të them, vaksina është e rëndësishme, por nuk do ta zhduk Covidin më njëherë. Prandaj masat për të cilat folo, vaksina do të jetë e rëndësishme për të ulur sëmundshmërinë në një farë mënyrë dhe vdekshmërinë fillimisht. Por vaksina nuk mund të ul të gjithë dhe të ndal epidemin për momentin, sepse që ta ndal epidemin, duhet të vaksinohet e gjithë popullata, si që është bërë me smundit e tjera të cilat janë zhdukur apo janë parandaluar nga vaksinat. Po. Prandaj, pavarësisht vaksinës, e cila është një armë tepër e fuqishme, masat për cilat folë do mbetën në fuqi. Ndërkohë, zonja Bino, dy pyetje të fundit ndoshta të përmbledhura në një, a do të jetë detyrueshme vaksina kundër COVID-19 dhe mbi të gjitha personat që e kanë kaluar, a janë të, po themi, të detyruar ose edhe moralisht për ta injektuar dhe për ta bërë atë, pra ata që kanë poshtur virusin një herë? Atëre, vaksina nuk është detyrueshme, nuk është një vaksinë detyrueshme, është një vaksinë që bazohet në informim, dhe unë dua të informoj qytetarët që të mos çoroditen nga diskutime pa baza dhe ignorante, duhet them, të cilët nuk kanë lidhje me çip apo me deformime të ADN-s apo me budallëqe të tjera. Kemi tre lloj vaksinash ku është përdor, janë përdorur teknologji të prodhimit të avancuara, dhe kur flasim për RNA messenger, flasim për RNA messenger, do më thënë acidin nukleik të virusit dhe jo të njeriut, se nuk ka lidhje me njeriun kjo, ka lidhje me virusit, dhe është një teknologji e re, e cila ka ndihmuar që të prodhohet vaksina e Pfizerit dhe vaksina Moderna, dhe vaksina të cilat janë prodhuar në bazë të një virusi tjetër, pra një vektori e quajmë ne, e cila është një teknologji e njohur prej kohësh, që janë vaksinat e vaksina AstraZeneca e Oxfordit, vaksina e Institutit Gamaleva, pra vaksina Sputnik, apo vaksina kineze. Dhe vaksinat të tjera të cilat janë duke u prodhuar dhe që po kanë rezultate shumë të mira që bazohen në proteina. Pra, këto tre lloje vaksinash të cilat janë, kanë rezultate dhe po prodhohen, por duhet parë. Vaksinat kanë marrë lejen e emergjencës dhe kemi një kohë shumë të shkurtër të duhet parë se sa imunitet do të lejojnë këto vaksina në kohë të ardhshme. Por janë efektive për momentin dhe natyrisht do të luajë një rol të rëndësishëm në parandalimin e smundshmërisë dhe vdekshmërisë të sidomos të personat të cilët kanë vdekshmëri më të lartë apo smundje më të rëndë. Ndërkohë, edhe një pyetje një merak të fundit fare, zonja Bino, zoti Rama ka bërë sot publik një postim në rrjetet sociale duke u nisur drejt SBA-s për vaksinën COVID, thot ai, për të parë sy prodhuesit. Keni ju informacione se për cilën vaksin bëhet fjalë? Ky është një lajm që do ta japi zoti Rama, jo unë. Jo, Kështu po ne po shfrytëzojmë komunikimin që të marrim diçka ekskluzive. Unë po flas atë çka zoti Rama ka thënë që po. Është që unë thash që qeveria ka planet e saj, dhe naturisht ajo e ka deklaruar vetë që është sëmsy me prodhuesin. Kaq mund të ndonë që zoti Rama do të jetë sëmsy me prodhuesin. Faleminderit zonja Bino për këtë komunikim të drejtë për drejtë, kënaqësi dhe ta kaloni sa më lehtë për ju. Faleminderit.